Kursi këmbimit me Seros dhe Lekut nuk i përmbush kushtet për një ndërhyrje nga Banka Shqipërisë në kontekstin aktual makroekonomik. Një analizë e Fondit Monetar Ndërkombëtar arrin në përfundimin se Banka Shqipërisë duhet të ruaj kursin aktual të mosndërhyrjes në kursin e këmbimit, në linje dhe me rekomandimet e mëparshme të FMN-s. Sipas analizës, nuk vërehen tronditje në fluksit e kapitalit, që do të justifikonin një ndërhyrje në kursin e këmbimit, megjithëse tregu i këmbimeve valutore në Shqipëri është i cekët dhe prania e huave të ekspozuara ndaj rrezikut të kursit të këmbimit është e konsiderueshme. FMN vlerëson se rreziqet e lidhura me kursin e këmbimit duhen adresuar sidomos nëpërmjet përpjekjeve për të ulur euroizimin e ekonomisë dhe nëpërmjet masave makroprudenciale që synojnë shmangin e marrjes përsipër të rrezikut të kursit të këmbimit nga bankat e klientët e tyre. Megjithatë, FMN vëren se rreziqet deflacioniste të lidhur me një mbishmim të vazhdueshëm të lekut duhet të monitorohen. Megjithatë, FMN vlerëson se ndërhyrje të tilla nuk duhet të kenë natyrë parandaluese, por mund të ndërmerren vetëm kur vërehet një zhvendosje e pritjeve inflacioniste si rezultat i forcimit të kursit të këmbimit të monedhës. Deri tani, vlerësimet e FMN-s sidoqoftë tregojnë se përcjellja e efekteve të mbishmimit të kursit në inflacion është relativisht i vogël. Bllokimin e zgjedhores nga opozita këtë të premte nuk e la pa e komentuar dhe kreu i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, i cili nga konferenca me gazetarët akuzoi qeverinë për bllokimin e punës nërsa solli në vëmendje letrën e 47 deputetëve të opozitës ndaj kryeparlamentares Lindita Nikolla gjatë ditës së njëjtë, ku kërkohet përfaqësimi i tyre në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Aksioni opozitar ka patur një jehon të konsiderueshme. Dhe sigurisht që kjo është një aksion që duhet të intensifikuar, është një aksion që ka nevoj për bashkërendim, për kreativitet, për konsistencë, pasi kuptohet që kemi të bëjmë me një situatë të jetë sfidante përballë një narkoregjimi, i cili nuk pyet për kushtetut, i cili nuk pyet për rregulloret të kuvendit, i cili nuk pyet për ligje, i cili ka kapur të gjithë shtetin. Gjithashtu në lidhje me deklaratën e kreut të SPA, Kaldin Dumani, i cili tha se çështja e Metës është në hetim dhe se nuk mund të jap të dhëna, Meta hodhi akuzat për lidhjen e Dumanit me politikën. Lidhur me përpjekjet e Edi Ramës për ta kthyer SPA-kun në një komisariat policor, anti-opozit, për të shkatruar pluralizmin politik, nuk kemi as pak të surprizuar. Një aksident i rëndë është regjistruar në mëngjesin e kësaj të premte në Kamës të Tiranës. Një 23 vjeçar ka përplasur me makinë një 35 vjeçare, e cila ka humbur jetën në vendin e ngjarjes. Aksidentin ka ndodhur rreth orës 05:40 në rrugën Azem Hajdari, Bathore, Kamës. Drejtuesi i automjetit është shoqëruar në polici për kryerjen e veprimeve të mëtejshme procedurale, ndërsa në anën tjetër, grupi i hetimor po punon për sqarimin e rrethanave të aksidentit. Një person ka mbetur i plagosur këtë mbrëmje në lagji numër 4 në Durrës, pas një sherri mes dy komshinjëve. Paraprakisht deklarohet se Gentian Kuqi, 50 vjeç, ka qelluar me armë në drejtim të 40 vjeçarit Mikel Spirollari, për shkak të zhurmave shqetësuese që vinin nga apartamenti i tij dhe gjatë orëve të natës. I plagosuri ka marrë dy plumba dhe është dërguar drejt spitalit të traumës për ndihmë të specializuar mjekësore. Shërbimet e policisë me marrën e njoftimit kanë shkuar menjëherë në vend ngjarje dhe kanë rrethuar zonën dhe vijon puna për kapjen e autorit, i cili pas plagosjes së shtetasit MS është larguar menjëherë nga vendi i ngjarjes. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorit vijon punën për zbardhje dhe dokumentimin e rrethanave të ngjarjes. Pas sqarimit të rrethanave të ngjarjes, do të ketë njoftim të dytë sipas policisë.